mijn dostam inzet, maar dat je niet om en om zo dat zat je mijn actie, mijn video terug. Dus je niet kijkt, je bent momenten nu kan te computeren voor jukom call zo, of jukom false. Ik heb nou een video van deze pak kameren. Ik heb nou pas het opening, dat je die hem halen microfoon is naar call, dat je wat puzzelen moet beschikken. Ik heb een pak vlakte laptop, dat je zo niet als een twin zak kost, ik hier, dat je die hem beheer, dat je niet kijkt, je niet kan kleden op, je niet kijkt, je niet pak, je een chunk nee naar pak, dat je die hem ben je zo mami je kapuzen beschikken. Ja, ik heb een plus. Moest het mondje de drie bemachten. Ik zei, ze zijn op plan. Ze zijn de naam van boss set op toeren. Nee, ze staan op het moment dat ik een salamp doe. Ik heb een pak televisie en dan is een bodrischem. Ik heb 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 een bodrischem. Ik Dermi ook al zo dat toen salen, dus je kan deze de konnat kwadraat of de kwadraat dat je toen meter als je hem hier steeds weer van iemand, dus je nu kan als je familie moet en meten, dus je hem schoon om een salon setup detailje krijgt, dus je schoon. Ik ga je niet per moment in jam salen, dus je niet ga je niet jam charop. Boek stoot je hem, zat dermi ook al zo dat je hem salen, niet ga je niet televisie en dan kan beste pas eens een katerke. Dus je ik ken al niet een soort degetuna, ik ken al pas, op pas degetuna. Dus je moet om meten op een funie. Dus je dan zat bedoel je al zo drie camper. En dan zo, zo die tasje gaat zo met iemand per televisie, dan zo met je programma ik ken al Atmotion. Dus je dan pas blijft in dat boek, pas kijk je dan niet te computeren, geen probleem. Dan zo met Atmotion ik ken ik ken al dat je dan met Apple, toen ik ken al degetuna niet zoals degetuna in de televisie, Samsung het, toen ik ken al. Dat je toen in klima is, eigenlijk een factor Samsung, dan ook het bij het Samsung. In de kerstin, ik zit daar bij zo'n pak. In de kerstin is Samsung, ik zit daar de televisie en dan komt Samsung. Dan, je toch kan per kerst per bofeira, dat je die firma Samsung op zotten naar cheat. Dan moet je zwoestnik had, dan moet je zwoestnik via kus, maar dan is kunnen jouw item televisie. Ook zo zijn we doen, dan is het niet meer bon, niet meer stem, maar tuurlijk denk je veel les. Maar wij zo'n pak bofeira, ik zit daar dat televisie. Hallo, zie ik om wij schrijft. Oké, dan weet je aan alle zonen. Weet je aan alle zonen. Kijk, aan alle mijn televisie. Zie ik om wij schrijft, dan moet ik nog niet boven Samsung. Je toch per maand zien ik als je niet elke keer die film van Samsung dan het vast meldt dat pas we zien ik denk dat niet aan staat die hem maar per maand besteed tabletten ik denk dat niet een boxing zeker naar pas wat die hem checken kost spaak al wees nergen nu kan ze pas qua batterij schim koop die hem voor schim was nu koop als staat dan ook die diepste zes voor hem ik zeg dan die gest de getoen dat ze kerst die logistica elke keer dan die piet Nescafe's Express dan het valt toen dat die wat pick up per hond dan moet je televisie die hem televisie was checken. Pasta pasta in die Samsung het een katerke. Dan moet je een chira met een room. Dan moet je een chira met een room. Tepa kan je eerst voor het kerst die Samsung het alle keer. Dan kun je het niet met mouse en met Bluetooth. Atmotion. Epco. Ik ken allemaal die met hem personeel. Zoals die zo het. Als je het niet hebt. Nog bij livestream. Als je het kerst. Dan moet je mijn kop. Check. Dan moet je toch een slier naar rol. Mouse ook ook bij Genius. Oké, en ik ga je niet. Je bent zeker om het ook meer. Je moet het zien, ik ga je niet. Het is een nice. Toen de mokorie. Nee, ze hebben zo'n paar green salon. Ik ga je niet. Ik heb een document gehad. Ik moet zeggen, ik ga het testen. Ik heb een little team. Ik heb een kop in Vietnam. Ik heb een Vietnam. Ik heb een document gehad. Ik heb een klima. Ik heb een klima. Ik heb een klima. Ik heb een klima. Ik heb een kop. Ik heb een setup. Ik heb een kop. Ik heb een. Oren ik heb die modellen vierter. Laptop heb je, laptop heb je. Mijn touchscreen. Dat is toch je ik heb niet zo per mijn door banes. Puccine rietet. Ik heb nog toch, dan moet je een aantal mannen van salon nog pas riet. Dat is ik heb alle modellen. Nee. Dus je hebt, dat is wat je nog met boek doet. Kun je dat knen ook op problemen, televisie dat knen.
Måste jag inte ta nästa man tar på sig background. Vet du, skulle den inte med på. Den vet jag skulle ta ta sig den. Not copyright songs. Nu ska se tejpat fulla ta i bomb. Bete sig som inte är din. Så ska jag televisera sig. Jag måste ha i hull kexe. Se lika sig av och kexe. Så ska jag skulle ta sig. Ça do meu vado estilo capu, já tinha que achar. Nós temos tempo para ir calzar para sair com botar para escalar que se. Quando chegar na tua competição, eu posso me apresentar se baixar um pinguês. Ok, tu ikai com chontan de fitness, chontan de bumix, está com a matia. Por que vocês escolhem aqui um chontan? Então, ok. No momento em que tu ikam, tu andas sane, ti é o normal família está, mas que na helmeta de bumix, chontan de bumix, está que na fixa na Samsung, dia que chega, nei, nem fixa vai repé, nei san, Google me hek. Pumat e Nike-et edhe pumat naltë që alos i kena produkt. Që vish një pojë më produkt ku jam konë dejti. Okej, ta nolëm këtë dritën. Këtu naltë, lezdem këtu e kena koronën. Koronën e kema e kena maqinën për rrujë, ose me ndrejsh mjekërën djemë. Që që këto e kem lagirat i kam naltë bëmi x-i dini ka e shene. Që që koronën është që të naltë. Okej, shkuj na, televizor e ka një zvetë. Dhe këmë damo që kjo salurën i djemë ku rrimë. Televizor e ka i shumë shumë, kështë që shkrinë atasht djemë, të e kena një uro, dhe më thonë, nuk është të aktivizu nësë, se kena gjithë bateri halo, është edhe kemë me kërani një ka e shenë një gjuha robe, shkun edhe këtë, kështë që këtu i kena sa hotat, i e sa dhe patërë së gëjse, kështë që pjesa ma interesantë, se po përskat së është, është që tash, putina që të, e shkak se, që të atasht djemë është, e sienca ma e, se ju keni qef, se shumica më keni thot zame, bokës, asë shkume ditë, sot detë, dhe jo, boki me mujë, Po kështë që jam tash e kena po, përshka kësi e kun kalzu, kështë që hina Në putu me jam kalzu një se topin, po pish loti du me jam kalzu pak Shëmica e keni po, jo e keni po këto, dhe ma e këmë që i drejton për mu duk ma dit Kështë që një ka e shene, për një nuk dyna me shku të se topin, vizhë që me jam kalzu Oke, në shëllëm dejrën, ne izdem që të tishka më kështë leru që i ke duk me jam shtërëngu, nuk e ti pëse qa ishbo Zë e ka i këmë bofu qi, dhe ma dejrën e kena që të i kena One Piece, ato se One Piece ti thuin Dhe ju ka dhe këtu vlovi, ka bo nëjse vlovi i jam Dhe qefin me vetë i kanë gjithë qëtë në muri Kështë që i një ka e shene Tu është kompjeteri vlovi, tu nuk po du mi ju kalëzë detaje për to Kështë që mu ju kalëzë i jam, po Nuk është pjesë e stopit tam Okej, kena dy shishat që i këmë loqë të për mësme posë në Dhe për me posë në ven këtu Kështë që i kena pu shishat Edhe i vlovi si i kosë rrë dhe malë punës dhe ca i kopë të dokumenta Si i kopë me atë flita Moj kena dy shisha se shumë i zëmë kanë thodza Që e kena dy shisha të këto se e këmë bovë unboxing edhe këtë modën Kështë që e kena kariken Karik si e zyra këtë i thamë Okej, kërë është kompitirë vlovi të nëjse në fakt a i në poni e në Kosovë Kështë që ajo është jashta Kosovës Dhe me tho, tash, aj e ko njën pauz këtë kompitirën e vetë Kështë që kompitirisht kompitirë e në tash ko me funu mund sesh Oke, pulla pak që shto Vishti edhe izi monitura të kompitirë tanë se Shymë ko kanë ko Edhe tash djenë, qa dojna me bot? Dojna me u kalzu detoje Tu e kina printerën Printerën edhe skena Tu i kam e Me zë kënë sanet e vlovit Tu e disa ko sanet me vlerë Disa Tu nuk përdu mja u bot, po e ko një urë që shetë dion E shpa ka më jeqeni me një do bratan Shpa djenë pa vide që shtë E kina një urë djenë Nese nuk është e jam ja Shtë vlovit Shtë një urë tje për seksi për duket Lotus për fera Okej Edhe do mu pakita shishës Edhe këtaj vlogi më është në gjithë, për në fakta se u shku në Gjermani, nëjse tash në për momente në Fronsa, në kom e shku në Gjermani. Tu i kena flet, tu i kena flet, dhe më të si bajsti kerat, kena kanon, në më printer, edhe skena, dyat i ka. Në më ho, këjtë i se në kom në njerë, kështë që komë në i vlogi këtër, e kena buferin jam, buferin alo se kom mundu për shkak se një adoptes për më e gjoj, dëmë dhe vadëm më Mirë, të i kemë dodat e fitnessin jam, një ka e shene, po këtu si përdu në shumë herë, të i kena një case ose një qëndë vajkikët Okej, i kena paketën jam e të monitorit në morë, kërë kom bërë në boxin e kom lështë të për mas green screen, hërë ose kom drejtë që të jam shpejtë edhe kërë kom hinë për të rëndë, shumë i të më kanë thotë za falma, po këtu atë jam kam e drejtë për vejdi Okej, ta është dujna pak, se ta shumë detojnë Shumica të disa më kanë thoni, këmë thosë obli 200 euro, shumica më kanë thotë, zaj i ka thu 400 euro, këmë këshu video me vëmendje, vëdjen se këmë bo, në më thoë, këmë thoë, se qikja ka i ka kushtu 200 euro. Kështë që nej se fillu me për komente, ju e kini minime, njuvë, djamoni me që i shlirë. Okej, që kjo është ka i ka kujna në fakt, tu mujna mi alu, përës dëmë notë, ashtu e kina uren, në më thoë, nuk i dja ko batari, në ka e shene, tu në kalëzën
për diston sojnë atë nga muna me ndu muzikën me stina kejt për kështë që një ka shenë i kohë kërë flët dhe më kohë flët e zëshirë të një të shajet dy si lipat vogla dritat kështë dhe për ma se kena tripudin pak si më të zëmë kështë i përdojrem së ta që kam tripudin e vërgën ndu kështë që e caret atë jam uve është e nëzëler kështë që alo se kom hjek shkëna pak të dëgjoj sa të anë shkëna të kompiteri e kena dëgjoj sa të qyshtirë këtë GTX më zdo bufshan ku ma rrë dhe jam po GTX një GX të, po GX të trës dhe mo dhe jam dëgjoj sa te për të fu ata ta së të pesere, te për sekse ma nuk i kum fitu shumë nuk i kum fitu dhe më thone për kum e di ku po tu i kum pli personal me porit një këtu e kum gjit nejte këtë emni në monitorit e kum lovë që të sa me po për qefi kështë që për mas dhe jam i kina të drita që të munim i dalu që të drita natën o muri këtu e kina shenë e voncav plugën e voncav të për mas i kina 2 zvëshni ka palo si kom nejqin i ka eshin i pak me në zile po do të me ndrejsh dhe jam i disë shumit sa më fit za ta që ki bo se topin edhe si kina ishë s'kom po s'ko dhe jam i kum kazu si jam ti mësu te për per leje kështë që edhe ma në fund e arrit më qëllimin edhe e krejo testin ok ta që dhe jam që kina të monitori 2 e kina një monitor nej se u ka bjen pak reflektimi i drites e kina një monitor HP Compact, ose Compact leo 2205 vërgë dhe mund që është 22 inch gjallët hertz është i për i një djemë përsy është mesatori për 7 që nuk është e lejë keq kështë që djemë shkëna të monitorit 2 e kena monitorin e outs dhe më thonë 24 inch gën një mos ga bufjon 144 hertz o është një monitor djemë se e dhe një shumica së është te për i fut jeni ka e shkëni këtu i kam editime që i baj dhe më thove OBS-e në kena dhe më hodë tash këtë setting se ndjem se mujna me ndrejqe dhe monitorin kështu që shumica përse ja ku në ka uzu po kështu që videjt në uqile dhe më hodë qëtë dhe mujna me ndrejqe monitorin vishtë ja ua vitje pak se që jeni ka eshin i monitori 2 dhe më thonë me fa revolucioni është monitori 2 është me 1600x1050 gjallët herz janë dhe më hodë nuk o ka duket bashkë mirë po nuk po më ja vitje telefonin shumë nga nejse dhe më hodë tash kjo është që këj monitori i hëfës on smite pi meja tash këna e qeson monitorin se jena të kështu dhe kështu që djena mujna me bo qka dujna me to jeni ka e sheni qka dujna mujna mi aktivizu në halos jak më aktivizu kej basene po kështu që mujna me bo për gaming mujna me bo për FPS dhe më tash monitorin ndrën gjyrat në fakt pet jeni ka e sheni monitorin të ndrën gjyrat tash e kina për FPS nal jen FPS monitorin është në full HD jeni ka e sheni 1920x1080 144Hz dhe më që kjo monitorin se akum pas blit 220€. Ok, ja ka vlejt jam, besëm, ja ka vlejt se që në këtë vine kuqe se shumicën nuk e përshtotet, mund përshtotet se kam edhe mausin. Kështë dhe shkëna me një tablet, nuk e adi bash firme në tablet, dhe muzën kështë këptëni, kështë që këna një tablet, ku muna me kjyrë kohen, Steam Godionin e kam këtu qëse Google luj, me ma Steam Godionin këtu, kena Instagram, po këtu nuk e përduri këtë jam, nuk është bash më pimat mi dhe pranej, po punë të më kërybal, kështë që taper i fut, kështë që një ka eshin një punimin e band taper, është tepër i fërës. Kështë dhe jam tash këna pak të tastia, tastia në kam, nuk e di, e kam pej shtepizës parë më duke, mos nga bu fshar, është një njëse tastia Sharka, With Shark, si kur e mësja u litë zek, kështë që With Shark, e kena gaming only, dhe më dykon dhe jam unë e këm pas blejnë mos nga bu fshar, ne, dykon 35 euro, se 40, tash i shironë lirën, besem, ne, ko gja lirën ishë, tash ish, nuk e di, so dukën ma lirë, po më ishë me gjejt, kështë që mouse portin e kena mëse profesional mo se e përfërkan edhe më thonë tavullinën të astien për më posë mundësi për mësë më dim dëra së për më shëjt pak tavullinës edhe është i thimës njëtë si mouse mouse në kena mouse gaming profesional që që është mësë ja qësë rejzët jene ka e asheni përso të ma bo fokusë e mjë telefoni vishë të ashej qishtë jene ka e asheni nëjse PGM Pro Gaming Mouse Name mëse Samurai edhe këti dja muna me andrej settingsat në fakt mouse vishë të akshiru e ka monitor që të muna me aqele edhe muna me ndrejt settingsat e mouse-et tem po kështë që djemë të janë tepe të ti është aktor i kanë dhe me thonë mouse-at ku të blejhen kështë që djemë që atë dina me bo i kena dy kamera atës përshkina të kamera nëse këmë haru dhe shka shkujna e këshirë me lato i kena dy kamera djemë i kena më duke që kja medium thiret medium po këtë vlove dhe mo këmë haru në bo që jini ka shini jini ka më shini ato për mas a më shumë e full të djemë këshini qëta për një fokusim këshini to e kom bërëjt që dhe me thonë për mus më gritësi një tomë në mja hik nuk mja kopë me shtë të ngejës fat mja kopë jeni ka shenë e synën të mja rujtë synën kështë që pja në gjithë djemë okej e kena një GoPro 2014 nuk kopi modelev materia djemë kështë që shumisa mos në të më thujnë dza
Mas Luis është një grupu e modili fund. Nuk është e fund, jam e këmë fëjë në fakt me BMX, jeni ka e shenë në papet punimin e banë seksi, kështë që vlogat me tomë me BMX, kështë që GoPro e kena 24 vonë sa fësa të jeni ka e shenë, e kena një ratë se një dësë më ka po dhoro, dhe më thonë notën banë dritë, për shkak se gjelbë këtë, gjelbë ka falë e këto, kështë që fëllë me Albion, kështë që edhe amë në pjatë e menë, fëllë me Albion, e kena mausin e njëjtë me mauspat edhe me case të shtepizës, kështë që jam tash në putu me shku direkt të shtepiza, se dikon 13 minuta o bose topi, kështë që s'ka gojnë, kena me zgote. Kena një gjistik sa një koqit, edhe një gjistik sa një trejshit, që sa një trejshit sa këmë putu djemë që mëte, kena sa një koqit, me thome Bluetooth, kështë që Bluetooth-in e kena që të djemë, jeni ka ishe një mishte pistu e kam koblen se e mu ishe në fakt gjistikën e sa një koqit. Bluetooth e kena në nese të dolje të USB 3.0 edhe e kena dhe më to USB të në mali djemë. Kështë që të kanë gjistikat, që të gjistik djemë edhe në shumit sa se pini shukit ta me komplik, që fëllë me rënë, rënë e nëse për cilë këtë video fëllë me rënë, më nëshë më kalëzu në komente nëse e këtë video. Dezvashnikat janë, dezvashnikat vogël, do më thonë se në qikësin një zovë mes atore të aman, po kështë janë më ato nuk janë senet mloj, kina dezvashnikat për funit janë, tavullina halë është e njejt atë janë, që ja e reparun e kështë që alos këmë shumë e bej një prej. Kështë janë, qa dojna me shku tash, pjesa me mollë dhe e kësoj video sa është dhe më thosh shtepiza, shkojna të shtepiza djam, e kena një shtepiz djam, jine ka e shenë alo moske për pora se këmë gjitha, për nej djam, zë shumica më të në zahë, alo, kënik, nuk më posko djam, ju këmë kalëzu, kështë që jine ka e shenë një shtepiza, nuk e ko pjesën për pora, për shkak se aja për pora e ko në gjithë dhe më thosh për dy fuzo, ta shkina me abo me tre, kështë që kena një shtepiz te për punimin më ka bo, dhe mo fuzo dhe kam pos venim, për po është mi a gjithë, po vesë që i këmë hirë këtë që i këmë pos, edhe ja këmë gjithë për funi, kështë që djam ta shka du mi u kalëzu për shtepiz. E kena një shtepis i shtot gjenërota e tretë këdëm në thonë. Ka tjerë grafikin e kena të Nvidia's Asus, në izinë ka shënë e këshënë, Asus në alë ku vishkonë 2GB 1050. Djemë, mëni me po ka një gritë, në marë ka e këmë pastur dhe ka e këmë i ka mujtë mundur se u gritë. Okej, ta shadi në mi thopë e këtë shtepis. 16GB RAM, 2 vena i ka, të romat që ja e këmë bo në boxin e kene po, kështë që i kena 2 romat e instalun, 16GB 1060 MHz, ose së vëdim me hertz, ose që që i thujnë. Kështu që djemë, ka po kënë se ko, kështu që mësëm ka që këpëtaj. Një kena drita djemë, se dritat më kanë po këgja si shtrejti, kënë po në boxing, po kështu që djemë, vish kja fuza më goti, më ka po sa me vlik goti këtu fuza. Tjeni ka e sheni, djemë ka e bojnë stilin të i për të fështë kështë automatik, i kom lot ashtë të qysh kanë qef bojnë. Dhe mod djemë, më fëndo o që kja fuza nalë, kënë po ka e kom po në boxing, i kena shëritin e drita rrëtë rrëtë shtepizës, për funi të astira si një ka e shene, për më të astira i kohë që të drita që që i banë në më thonë mënyrën e vetë. Okej, unë e gjithë e alot kuqje se kuqja o pëqenë shumë, drita të jam të bo stilin e vetë, jam i një ka e shene, dy po, nëjse dy fuza i kohë, tri, ta shënë dëmja u lëgritë so fuza i kanë tri, nëjse tri, gjosh, tot, tet, non, dhët fuza, jam, e kena një fuzë shtesë, nëjse për mëna fladit procesurin e nëzë, ma mirë, të mësë mundëzej gjatë lojnë, se në fakt jam, ti procesori do të mi janë gjitë me fladice me ujë, po në fakt nuk pa më jaxoj nëjse në është ta kodi kërë nëse dini ku mundet me posë, mundi me ma që linkën e qatë i veni ku mundet me posë edhe shkej e blej. Ok, jem shtepizën e kaldzum, kej detojet, i5, jup, i5 o video, jem i7, gjenota e 3K, 2GB grafik 1050, ose dayset me 300 e dishka fër përse lujnë që se go me goti me 100 lujnë Forza o shtepët, nëjse grafikën djem do të mi andu të gjithë shysh, kështë që edhe grafika do të me ecë. Tani djem, nëjse shtepiza e se me kena 2 zvëshnika, ta zvëshnika i keni posi shpesh, janë edhe këtë vlovi mi ka bo dhërot për i France, edhe mua të ratje, vëllë me shumë, dhe më thua janë zvëshnika të vëgë se lidhen vish me kobull, ju me Bluetooth, kështë që jemi ka e shene, janë bot janë pak me plëhen, po shnesh, kështë janë shtepiza ke qik ja, dhe më thonë, që kjo se topi tavlina, e di janë se shëmice kam loza tavlina, sa kërkojnë e di, kështë që edhe kja kom mundu. Okej, instalimi kovlov janë, instalimi kovlov nuk duke të shumë, kështë në, që i kun kop me, se që dhe me kop, se te kena një zej, mjë thëmi në zej kom, okej, dhe më thonë shëmice atë janë përshkëm për qisë në zej me ku anë shtepiza, nuk band janë mi bo ato, përshkak se e merë ojrin e nëzejt kja edhe mundet më nëzejt po që sërë edhe grafika ma shpikë, kështë që sa ma lakë prej shtepizë. Okej, ta është këna e kena një monitor, kështë një televizor, më së më zgabur, shonë 42 inch ose 40 inch, 100, po 100 këse hertz, 100 hertz jemi ko, kështë që te për monitor i fërë, dini ka shenë nuk aknen, raf ka mura nuk i di me ka nuk aknen, vishik u më shukë kështë, okej, kena
MC Bones. Çfarë kena këtu dhe me kena dyra unë bëtë nëjësit jako mi e kështë pizës tem, ka 2 giga i kënjo. USB 200 asoj ko. 256 giga dhe. Tu e kena 100 giga në bëmi, 100 giga në qësë gu se kema tje, kështë që pejo kalëzaj, se shumë të e ma klinë qësë gu. Kështë që e kena 100 giga në qësë gu. Arun pe guj dhe. Nëjëzë ku se e përdu. Kështë gjemë që tu e kena televizion, nëjëzë të këtu një televizion, e kena këtë kërën dhe. Këtë kërën të më doshtën se së zdi sa vjetë e ka mirë i ka shenë i shtërë akumulua. Kena një arun dhe në më përmi vojë e së arun ma mirë. Dy shisha uj. Gjomat që tu e një ka shenë i ashtë për momentin që duket. Ta shumitat që janë të fushë Kosovë se e din bashkë është kërë vend. Po kështë që dhjemë. Po nuk po di që janë full mo 5 etap. Kështë që i ne ka e shenë i setupin të ashtë të akobu më që shtu pak setupin. Qysh duket pisnohet që janë me trepët dhe duket ma seksi. Ok dhjem. Dhjem e po të setupin, ju ne ka e shenë i setupin për mas. Kështë që këke setupi jam setup të rëm të kejti këna bo bashkë. Dhe shkëm se po të qep një u kalëzu kejti dhe më thonë nejëm ku e banzoj, kejt që i banzoj, editimet ku i banzoj, ju e dhe nëse në kompiter. Gjep! Kështë që dhjem që po të mi u thonë, nësi për që ke vetje për mënimin e qëti setupit, kështë që ju kësha lut sot mundi me bo shenë, ka e shenë i fëtën e që se kësë dhe më thonë për shtotet njej. Kështë që dhjem ju kësha lut sot mundi me bo like, share që të vetje në ima një të zoj, kështë që mos ja unim për këgjau ju kësha lut vizë subscribe me bo, kështë që nëse keni qef me mdimu, nëse keni qef me po video ma të mira, ma të fuat apë mirë, kështë që më bestet në zoj me një like, shto me një subscribe edhe me një comment. Kështë që dhjem share, subscribe, komente, shirë në vitetera, peace out!